Nga Elbasani ku mblodhi asamblenë zgjeruar të Partisë Socialiste të qytetit. Kryetari i grupit parlamentar Taulan Balla i pyetur nga media tha se dyshimi për financimin rus të Partisë Demokratike është i rrezikshëm për sigurinë kombëtare. Por ne përbën një skandal të rënd fakti që Partia Demokratike e Shqipërisë, kryetari i saj janë të përfshirë në një financim jo vetëm palishëm, por dhe sigurisht që dëmton rënd sigurinë kombëtare, po të kemi parasysh dyshimet e thella dhe të rënda që kanë të bëjnë me një penetrim të financimeve ruse në financimin e një partie politike në Shqipëri. Balla mori pjesë në zgjedhjen e kryetarit të ri të Partisë Socialiste në Elbasan, Xhevair Budani, ku tha se për socialistët është e qartë që në zgjedhjet vendore të vitit 2019, të vetmit aleat do të jenë njerëzit e thjeshtë. Sekretari i përgjithshëm socialist tha se për Ballë është një aleancë politikanësh të cilët fakti që janë opozit, i bashkon vetëm arsyeja për t'ju këndërvën reformës në drejtësi.